Ky avion është simbol luftarak i shtetit të Francës. Kësi luftarake të njohura me emrin Rafale u tha t'i ketë porositur edhe Serbia. Këtë bëri të ditur para dy javëve të presidenti serb Aleksandar Vučić, kur tha se tashmë Serbia ka arritur marveshje me Francën për të bler 12 Rafale nga kjo e fundit. Por pse Franca po e armatoll Serbin? It is a potential agreement to my knowledge. Është një marrëveshje potenciale, për njohurinë time nuk është ende marrëveshje zyrtare. Kemi diskutuar me Serbin për disa vite me radhë për mbrojtje. I kemi shitur aeroplan të ngjashëm edhe Kroacisë. Megjithatë, çështja e këtyre diskutimeve me Serbin është që të tkurret varësia e tyre nga pajisjet ushtarake nga Rusia, pra për të parafruar me Evropën. Këto deklarime ambasadori francez në Kosovë, Oliver Gurot, i bëri në një intervist në infomagazin të Klan Kosovës. Ky nuk lapa e përmendur edhe hapin e fundit të shtetit të Kosovës për të inkuadruar në organizatat ndërkomtare, ku bëri me dije se Kosova nuk është e vetë me as në rrugtimin e saj drejt këshillit e Evropës, vetë se për antarësimin e plot duhet t'i plotsoj krejt kushtet e kërkuara. Është çështje që është diskutuar drejt për drejt në mes të presidentit të Francës Emmanuel Macron dhe kryeministrit Kurti para ca ditësh. Presidenti Macron e rikujtoi mbështetjen e palëkundur të Francës për pavarësinë e Kosovës, mbështetje të palëkundur për integrimin evropian dhe institucionet evropiane të Kosovës, ku Këshilli i Evropës është një prej tyre. Pra ekziston përkrahja, është përkrahja në parim për aplikim aktual në Këshillin e Evropës. Kosova mund të bëjë disa gjëra që ta fitojë këtë votim, dhe ajo që duhet të bëhet është që të bëjë hapa konkret drejt themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Francezi shtoi se do të hiqen Kosovës edhe masat e vendosura nga Bashkimi Evropian, vetë se kjo do të ndodhë gradualisht.